Policia ka zbardhur grabitjen e bankës së nivelit të dytë në qytetin e Vlorës më 11 korrik të këtij viti, kur dy personat armatosur arritën të merrnin 11.5 milion lekë të reja. Një person është arrestuar dhe një tjetër është shpallur në kërkim, të dyshuar si autor të grabitjes. Konstantin Shakaj, 37 vjeç, lindur në fshatin Kot e banues në fshatin Vajz të Vlorës, u arrestua nga policia me akuzën e grabitjes me armë në bashkëpunim. Sipas policisë, Shakaj në bashkëpunim me një person të identifikuar me inicialet GJ, më 10 korrik 2016, kanë vjedhur automjetin tip Benz Mercedes 2500 me targa të huaja 435AL06, mjet të cilin e kanë përdorur për të kryer vjedhjen e bankës së nivelit të dytë në Vlorë. Momenti i vjedhjes së veturës të përdorur në grabitje është fiksuar nga një filmim amator, si shihet edhe në këto pamje të ofruara nga policia. Në këto pamje, sipas policisë, është fiksuar i arrestuari Shakaj, teksa vjedh automjetin me ngjyrë të bardhë. Ky mjet është përdorur një ditë më pas në grabitjen e bankës së nivelit të dytë në qytetin e Vlorës, kur dy të armatosur hynë në bankë dhe grabitën rreth 11.5 milion lekë të reja, nga të cilat ishin 6 milion lekë të reja dhe 39.000 euro. Ndërkaq, në pamjet e ofruara nga policia shihet edhe autori i dytë i grabitjes me inicialet GJ, i cili futet në ambientet e bankës i armatosur dhe më pas grabit aty shumën e konsiderueshme të parave. Policia në deklaratën e saj tha se Shakaj është person me precedent të mëparshëm me tendencë vjedhjen dhe grabitjen me dhunë. Ai ka qenë shpallur në kërkim për akuzën e vjedhjes me dhunë kryer në bashkëpunim. Për këtë krim, ndaj tij gjykata e Vlorës kishte caktuar edhe masën e sigurisë arrest me burg. Mes ditën e 11 korrikut, një muaj më parë, dy personat armatosur grabitën një filial të bankës kombëtare tregtare pranë sheshit të flamurit në qytetin e Vlorës. Nën kërcënimin e armëve, ata arritën të marrin 11.5 milion lekë të reja. Kartmonedat e grabitura ishin 6 milion lekë të reja si dhe 39.000 euro.